ndodhte, mund të ndodhte, që si qesh, një minutë tjerë, sinqerisht, mos, ej, mos bëj be, mos të bëj be, nëse unë të kemi qenë aty, i kam thënë dhe ka thënë, i kam thënë, do ishte dasmë më e bukur dhe më interesante në gjithë Big Brother botërore, jo shqiptare. Dhe ky kapim shtrëngoi çik përqafoi, shive që nuk do më përqafu. E ke bërë këtë ti, Stenaldo? Mirë, okej. Ky të zej be dhe unë zej be, çfarë dyshe se ky se ka po. Ja ku je ti dëshmitar. Boni gjëra jo. Ha? Të bëj be që nuk ka qenë kështu. Okej. Ama, ja, ja, se na po më zhgënjen, të lutem. Për atë drejtësinë që ke, ma thuj, të kam thonë apo jo? Po ta ka thonë, Osten? A zej be, mos bëj, zej be, Ja, ja, zej be, be, ja, ja. Ta zej be, ta zej be, se ti e di që për çfarë zej be unë. Ha! Ha! E, Fakti që s'po flet, po normal o burr. Normal, o normal. Ardit, Po, po, po. jo, e di pse nuk flas unë. Unë nuk flas se kur unë e ndaj menjen, me tregu durim, nuk bën raki kur. Po pra, po, që jam të dakord. Po ta pas ka thonë. Po e kam thënë. Po e kam thënë mos e di edhe kam. Po këtë që po Do ta thotë. flasim bashkë. më. Okej. Jo, jo. Le. Le. Fol, folni tash. Po, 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 jo. Jo, jo, folni tash këtë Po, e di. tash do bëra gati tani. Jo, jo, do folish tash, vetëm Po, kaq. a di se- A është e vërtetë apo jo? a di se puna Dhe ka po, thënë kështu. po, për çfarë dush, Ishte po. gjë, është gjë e më e bukur dhe do gëzohesh shumë. Mirë, shumë. Nona ime tha. Tu edhe më bëri atë psherëtime. O Artan, o Artan, kurrë s'e kam thënë këtë fjalë. Bëbe që s'ke thonë që për të martu. Për qa të të be, kurrë s'e kam thënë atë Për fjalë. martesën? Kurrë s'e kam thënë atë fjalë. Kë fjalë? Kur? Cilën fjalë? Asnjë nga ato që thu ti. Për martesën e? Të kam thënë këtu brenda se ma prishe tani, bravo, ja e korre këtë shfetoren e vogël. Po, hajde. Me që gënjeve poshtër, të kam thënë Para, po, ke gënjë unë, para po, Zotit. për zotin gënjen poshtër këta. Po jo poshtër, po poshtër shumë. A vazhdo. Gënjen poshtër shumë. Si gënjeta? Kurrë s'e kam thënë atë fjalë. Kamera në 75 kraka këtu brenda. Një minutë deri. Që ti Kurrë s'e kam thënë atë fjalë. Kur? Nuk Kam thënë, të kam thënë, të kam thënë, po, të kam përqafuar është vërtet, edhe të kam thënë, plako, këtu brenda, unë bëj gjëra vetëm që janë të vërteta. Po pra. Po pra. Po a ta kam Tash, propozuar punën e dasmës? a ka mundësi mos më vish më këtu të më bësh nga këto dhe më betesh, po ma ke propozuar. A ta kam propozuar? Po po më. A i ke dje i O lumtur dhe zotni, kështu? o zotni, nuk Bo jam që ta kam propozuar as i këtë gjë. lumtur, Kjo ka as i rëndësi. palumtur. Në Ti e ke atë kohë- propozu, e ke fol, Po s'e kemi kam fol për qesh me lojë. këtë muhabet. S'jam s'ka aty lidhje. që bëj lojra. Jo, jo, loja s'bëj as unë. Po pra. Kemi fol, nuk e di sa e sa kohë, e kemi bërë gallat. Tani, Po ku e di ti që e kam bërë gallat? Jo, jo, po e kam bërë unë gallat. Pa atëherë, Dhe mbas pas ke sa bërë- e sa, atëherë ti mbas pas ke- sa e sa gallatash, mbas sa e sa gallatash, ti më vjen mua këtu dhe më bën një bisedë futja kot pa pikën e lidhjes. Kurrë si kam thënë unë ato fjalë që thu ti. Në asnjë rast. Cile fjalë? Kurrë, ato fjalë që sa tani. Do bëj, po dhe po e bëra, do gëzohet. Ja, po Normal. kjo do ta nxirra unë, e do ta nxorra unë, ja ku nxorra. Ajo ishte shtesa ime, kjo ishte shtesa ime. Ah, pra e kështu vet. E po të shtek tek fjalë, po se e thyve, e thyve, e thyve, e thyve se ndryshe s'do të thyje ti. Ah, okay, bravo. Ta di pikën e dobët ta. E di pikën e dobët ta tani, tuaj atë. Ti me vërtet më theve, ke të drejtë se solla atë Kjo ishte. njeriu këtu brenda që s'duhet ta kishe sjell për këtë muhabet. Kë solla më? Po s'ka të shese. Këtu kështu the tani. Ardit. Kë solla? Ishe këtu apo jo? Se i thet. Se do të thënë e bëre ti shtojcën e fjalisë. Që ta thoshte pra, e thonë. E fjalisë që Por ama, do bënte ti, krenare atë ditë dhe- më ke thonë, do bënte më ke thonë krenare kështu, mamon. po. Jo, jo, më ke thonë kështu që Vetëm unë gjëra të e doja, vërteta. Jo, jo. E do, e dua. Vetëm gjëra të vërteta, jo. Vetëm gjëra të vërteta. Vërteta, po. po. të ishte vërtet mo? Po ta doja një gocë sumrene? Ua. Po jo dasëm, Po, kisha si bërë s'e loja. mbaroj, E kisha bërë Një pse, E dasëm. kisha marrë për dorë, Jo, e kisha marrë për dorë, Se e hajde me kërkon, mua. se e Tani, kërkon do emocionin ta heqësh sot- nga kthetra. sot- Jo, një minutë. Se do më ke thonë 100 Komplet njerëzore qasja. Po pse Komplet njerëzore, njerëzore. Po Ndje ç'të keq, duhet ndje ty? keq. O ç'të Ty, po duhet ty ty ç'të- se çka pon Juela? Ty ç'të duhet? Po ba? ti po Juela ç'të duhet ty? Ti ke thonë kështu. Shpreh mish ke thonë kështu. Ty ç'të Për atë vajzë, mu më vjen keq që është me Rogertin dhe du t'ja heq nga dorë. Po do ta marroj unë. Dhe Ardini vjen keq. Po dhe mu më dha. Po atëherë? Edhe po Çfarë ti s'kupton? ti më shumë, ti e ke marrë përsipër për atë gjë. Si kam thënë zoti Unë e kam marrë përsipër t'i tregoj asaj gocës tu brenda sa mundem unë, se ajo është gabim aty. Bravo, pse mos mendoj unë që ti ke diçka Se akoma për atë? ajo është, nuk e Pse- kam. Pse Po ta kisha pas, ta kisha thonë. Po s'dua ty Ta kisha thonë, o, Se nuk e thu Livjes. pse ti them çfarë? E kam thënë unë Livias. Po ç'u ti nga Rogerti? Flas për tema valla. Ti iki nga Rogerti po, Livia. Livia këtu mrena dhe dhe ca ditësh do të shkojnë Nuk e di se nuk e di unë se sa mund të rinjë, ose di sa vetë valla. Kjo është gabimi më i madh i jo. lojtarëve këtu që Jo. thonë Livia edhe kaq. Prapë se prapë nuk ka me Livia. A kanë thonë njëherë sa ditë do rrish ti këtu? Jo, e di, e di, e di. Të gjithë thonë Nuk Ika sot. O ika sot. Po. Ti. Tani. Sa herë më thonë? Mu po thonë një herë, pse ti pikërisht, Mirë, mirë. më falni minutë. Mu po krahasoj me Angelën, do ikësh ti sonte se po Rogerti, pikërisht jo edhe. Pse? Pse me Juelën kam patur një lidhje këtu brenda mor ti, Po, o tan, e çfarë kam njoft. lidhje? Cilën lidhje? E kam njoft, kam fol me të, Po kam pse? diskutuar me të. Çfarë Tani, është- e çfarë mbaruam është bisedën ndjenja? bashkë. Jo, e çfarë mbaruam. është ndjenja për ty? Bashkë, e mbaruam bisedën. Ndjenja asnjëherë nuk ikën. Bashkë, e mbaruam Ndjenja bisedën. prapë rri flen deri. Të fola, flen, nuk dhe jam ti- në atë pikë, nuk jam, të kisha qenë në atë pikë dhe kisha thënë, do kisha Atëherë thënë e unë du, dyshoj- se kisha thënë do kisha Unë dyshoj, unë dyshoj pra. Po gjithë ditën ore. Unë dyshoj Po, valla. po, more, Sepse pse ti mos vazhdon prap prap i Dyshoj, rrin koka asaj dyshoj vajze dhe i gjithë thu ditën. ti nuk je për atë. Unë me Juelën kam në lojë, s'kam as në har- shoqëri. kam harxhuar- Ti nuk e meriton kam atë njeri. harxhuar një orë në ditë bisedë. Më shumë kam fol me Arditin se me Juelën. Ah, tash këtu na më shemi. Po Po kjo është fakti tash. Kështu Po, është. Duke se unë qenë dita që kam qenë llogaris shumë po. afër teje dhe shumë Arta, afër asaj. Nuk je të afër unë meje, mendoj- nuk je të afër meje me këto lloj qasjesh të shëmtuara që ke. Që ti Unë vjen qasje- vjen këtu brenda dhe më detyron mua të hap gojën përpara teje për t'i dhënë një sqarim publikut atje jashtë. O, vlla, Që unë fjalët që thua ti si kam thënë kurrë. E kupton? fjalë, vlla. Dhe është e ulët nga ana jote që ti më vjen mua këtu dhe më I, po, thua pa, do ti, po, mos pa kënaqej injoro. ky, Jo, e jo, do mos pa kënaqej injoro ai. bisedën. Unë Mos pa injoro, injoroj se s'kam- bisedën Jo, pse dhe ma ta injoro? mbyll kanalin prap Po. dhe them mos ma ardhsh në dorë. Ah, ja, ku doli gjëja Doli, tjetër. bravo. Pse? Pse? Sepse unë Ja, u mundove t'i vendosje në gojë fjalë që s'i ka thënë. kush? Ti. Ai sigurt je? Ah. Bravo. Po vetë e the. Po leje tash mo. Hec.